Thriller me vrasjen e migrantes në Greqi. Dalim pamjet nga vendngjarja ku torturua e reja. Mediat greke kanë publikuar pamje nga vendngjarja ku dyshohet se është vrarë migrantja polake në ishullin Ko në Greqi. Siç duket edhe në foto, autoritetet dyshojnë se Anastasia është torturuar, përdhunuar dhe vrarë në një shtëpi gjysmë të rënuar dhe më pas është braktisur në një zonë të shkret. Trupi Bajeti, 27 vjeçares nga Polonia, u gjet një javë më parë i braktisur në ishull, mbështjell me qese në gjendje të dekompozuar. I dyshuar kryesor për vrasjen e të rejës është një emigrant nga Bangladeshi, 32 vjeç, i cili ndodhet në paraburgim. Akuzat me të cilat përballet 32 vjeçari janë për vrasje dhe rrëmbim. Autoritetet shpresojnë se rezultatet e analizave laboratorike do të japin përgjigje për identitetin e autorit. Ai mohon akuzat, ndërsa mësohet se ka ndryshuar dëshminë e tij. Fillimisht mohoi se kishte kryer marrëdhënie seksuale me të ren, por më vonë tha se ata kryen marrëdhënie, por me dëshirën e plot të 27 vjeçares fatkeqe. Sa kaq. Ka dyshime se autori nuk ka vepruar vetëm dhe se dikush e ka ndihmuar për të transferuar trupin e pajet të Anastasias, i cili u gjet në një zonë të shkret në gjendje të dekompozuar, i mbështjell me qese dhe i mbuluar me deg dhe barishte. Në lidhje me ngjarjen, policia mori në pyetje disa herë të dashurin e 27 vjeçares, gjithashtu nga Polonia, por deri më tani nuk ka asnjë fakt që të dëshmoj përfshirjen e tij në krim, ndonse dyshohet se e dinte ku ndodhej partneria e tij dhe nuk shkoi ta ndihmonte. Informacionet që ende nuk janë konfirmuar zyrtarisht thonë se pavarësisht apelit të dëshpëruar të 27 vjeçares, partneri i saj polak nuk është mobilizuar menjëherë, dhe pse të dy kanë komunikuar me mesazhe. Nuk e njihnim 32 vjeçarin nga Bangladeshi, thot partneri Anastasias, 28 vjeçari, duke folur për median greke, pohoi se as ai dhe as Anastasia nuk e njihnin 32 vjeçarin arrestuar. Nuk e njohim njeriu nga Bangladeshi që është arrestuar. Ai nuk ishte as shok dhe as koleg nga puna e saj, ka thënë ai, ndërsa nuk e fshehu trishtimin për përfundimin tragjik të kërkimit për 27 vjeçaren. Jam në gjendje shumë të keqe psikologjike. Së bashku me maman Anastasias bëm gjithçka për ta gjetur dhe kishim një shpresë që ajo të ishte gjallë, ka thënë ai. Policia i ka dhënë leje nënës së 27 vjeçares dhe partnerit të saj për t'u larguar nga ishulli Ko, por i ka kërkuar që të qëndrojnë në dispozicion kur t'u kërkohet nga policia. Rasti ka ngjallur interes të madh në Poloni me ambasadën e vendit që dërgoi një përkthyes në ishull për të mësuar nga afër se çfarë po ndodh në procesin para hetues.